Hey, super fëmi, është koha juaj. E jani të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miq të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Një herë, princesha suedeze u pyet nga disa vizitorë. A mund të na tregoni stolitë kurorës suaj? Sigurisht, i përgjigj ajo. Shkoj tek dera dhe u kthye me dy fëmijë. I mori të dy fëmijët pranë dhe duke u buzëqeshur të ftuarve u tha: "Këta janë stolitë mia." Të ftuarit u habitën sepse prisnin të shihnin diamante dhe gurë të tjerë të çmuar. Por shpejt e kuptuan që fëmijët për princeshën ishin më të çmuar sesa vetë gurët e çmuar. Është e vërtetë. Jo të gjithë njerëzit kanë një zemër të madhe për fëmijët. Por unë njoh dikë që i do shumë fëmijët. Ai është Zoti Jezus. Bibla na tregon për një kohë kur prindrit i sollën fëmijët e tyre tek Jezusi, që ai t'i bekonte dhe ata të mund ta njihnin atë. Por përpara se të arrinin tek Jezusi, dëgjuan disa zëra të zemëruar. Të friksuar, fëmijët u ndalën. Nuk u duan të thoshin asnjë fjalë. Ishin pikërisht dishepujt e Jezusit ata që i qortuan aq ashpër. Por më vjen shumë mirë që historia nuk mbaron këtu. Jezusi i do fëmijët, prandaj dhe ndërhyri më një herë. I linin fëmijët e vegjël të vinë tek unë. Dhe mos i pengoni, sepse e tyre është mbretëria e Perëndisë. Jezusi i do shumë fëmijët. Ai i ftoi që t'i besojnë atij dhe ta njohin. Dhe ata erdhën ashtu siç ishin. Djemtë dhe vajzat të moshës tënde. Të mirë, por edhe që mund të kishin bërë ndonjë gabim. Të mëdhenj dhe të vegjël. Të zhurmshëm dhe të turpshëm. Të zgjuar dhe mbas edhe aq shumë të zgjuar. Vajza dhe djemtë me ngjyrë të ndryshme të lëkurës. Fëmijët nuk e harruan kur ditën kur Jezusi u shoqërua me ta dhe i bekoi. Miqtë mi, Jezusi i do shumë fëmijët. Kjo i lumturoi ata aq shumë, se shkuan dhe u treguan edhe fëmijëve të tjerë për të. Mos haro miku im, Jezusi të do edhe ty. Në Bibël ai thotë: "Kushdo që vjen tek unë, nuk do ta largoj kurrë." Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund të ndiqni edhe në kanalin tonë YouTube, Radio 7 Albania, dhe në website radioviz7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijët@radioviz7.net.